Irma Marku e ka kaluar Covidi në gusht, nuk e ka bërë vaksinën dhe ende nuk është e bindur nëse duhet ta bëj. Në debatin e ditës në Report Televizion, mësuesja Marku tha se është skeptike për vaksinën vetëm për shkak të imponimit që po i bëhet popullatës. Unë jam kundër. Përse? Për faktin se ende nuk kemi konkluzione të sakta, ndryshe shtërruese, përsa i përket efikasitetit vaksinës. Fakti që mua më çon drejt imponimit të bërjes së saj, lë shumë për të dëshiruar. Dhe më shumë kundështia ime lidhet me politikat e bërjes vaksinës se sa me vaksinën në vetvete. Epidemiologu Ilir Mehmeti u tregoi gatshëm t'i heqë dilemat. Në qoftë se ka pikë pyetje, unë madje e ofrova edhe zonjës Marku, në qoftë se kanë nevojë, në qoftë se ka një kolektiv me shumë kënaqësi, shkojmë, bëjmë një bashkëbisedim, flasim për të mirat, për të qiat, çfarë dim, çfarë zdim. Ajo çfarë lë për të dëshiruar është mënyra se si u menaxhua tër procesi. Ne u bombarduam me një armik të padukshëm. Ne shikonim vdekjen kudo. Dhe dashje pa dashje, psia njerëzore, fillon dhe merr pozicione mbrojtjeje. Dhe pastaj shohim një realitet tjetër. Pastaj kemi disa teza, kundër teza, të cilat neve na bëjnë të friksohemi nëse rreziku i vërtet është ky armik, ky mikrob, vetë Covidi, apo ajo çfarë na vjen neve si mbrojtës ndaj Covidit. Mjekja Antela Laba i tha se shumë qytetarë janë paraqitur vetë në qendrat shëndetësore për të bërë vaksinën, por edhe në këto raste mësuesja Marku është skeptike. Procesi i vaksinimit, i kemi lajmëruar të gjithë pacientët dhe me dëshirën e tyre aktualisht, faktikisht, shumica kanë shkuar kanë ardhur në qendrat shëndetësore. E vërtetë që një disa më e madhe e individëve, e qytetarëve kanë ardhur aty me këmbët e tyre, po jo me punëtin e tyre të lirë. Një pjesë e madhe kanë qenë të shtrunguar sepse i paraprimin periudhës pushimeve, po kishim fëmijët në shkolla jashtë apo të ardhur që duhet i vizitonin, apo evente të tjera jetësore. Pra, ka qenë një shtrëngim parësor që i ka detyruar ata dhe të vinë në duke me vullnet, por realisht nuk kanë qenë vullnet plot. Sa i takon debatit për marrjen e dozës së tretë, mjeku Ali Mehmeti tha se kjo duhet të bëhet përmes konsultave të personalizuara me mjekët dhe jo me fasha moshore.